Profeti alayhisalatu wassalam i solli njerëzimit një rend të ri, ku njeriu nuk do të ishte skllav dhe rob i njeriu, por vetëm i Zotit. Mëshira dhe dëmshuria përbënin themelin e misionit të tij. Dhe në Kur'anin famular thuhet: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin", o Muhammed, ne të kemi dërguar ty si mëshirë për gjitha krijesat. Ska dyshim se ai e transformoi me sukses një shoqëri të zymt dhe pa vlera në një komunitet të organizuar e të civilizuar, dhe për këtë rend maratonik përgatiti prijës me përmasa që të kalonin kufit kombëtar, dhe prijës pra me vlera në rrafshin ndërkombëtar. Profeti alayhisalatu wassalam ishte i pari që i ngriti të drejtat e gruas në një shoqëri patriarkale. Vërtet ai lindi në një shoqëri që kishte kulturë tepër patriarkale, në cilën gruaja ishte shumë në përkëmbur, kishte shumë pak të drejta dhe shpesh trajtoi ashpër dhe padrejtësisht. Ai ngriti zërin kundër këtyre normave dhe kësaj traditë të shëmtuar. Profeti në mënyrë të qartë formuloi barazinë midis të drejtave të gruas dhe burrit. Nga këto predikime dalin ligjet e jurisprudencës islame që mbrojnë të drejtën e gruas për të qenë trashëgimtare, të drejtën e kurorëzimit, të drejtën e divorcit, të drejtën e votës dhe për të punuar, të drejtën e zotërimit të mjeteve të jetesës e të tjera. Ai ngriti marrëdhëniet brenda familjes, marrëdhëniet që kanë të bëjnë me baban, nënën dhe të drejtat e mëdha që kanë fëmijët. Ndaloi padrejtsinë dhe mizoritë, thirri në drejtësi, dashuri dhe bashkëpunim për të mirë. Ai këshilloi që të ndihmohet nevojtari e të vizitohet i smuri. Urdhëroi në respekt këshill e dashuri mes njerëzve. Ndaloi veprat e liga të muslimanët, siç janë vjedhja, dyfytyrësia, tradhtia, mbytja, mizoria e të tjerë. Ai na mësoi neve dhe botën mbar si të shërbejmë prindërve, se besimtari duhet të jetë i mëshirshëm për ata që janë të vegjël, për gratë, të doptit, të varfrit, jetimët, të shtypurit, të moshuarit. Ai na mësoi se njeriu nuk duhet t'i bëj keq njerëut, e as gjallësave të tjera, as kafshëve, as shpendëve, as bimëve. Ai na mësoi edhe si të sillemi me ambientin ku jetojmë, duke mos e prishur ambientin me pakujdesin tonë. Ai na mësoi se muslimani duhet të reflektojë siguri dhe paqe, se roli i tij është për të përfaqësuar sigurinë në çdo pjesë të shoqërisë. Muhamedi alayhisalatu wassalam, kur pati mundësi të dënoi fali, kur pati mundësi të hakmerret, ai këtë nuk e bëri. Prandaj mesazhi i tij hynor kishte qëllimin dhe detyrën më fisnike: të rënohen bestytnit, idhujt që ishin vënë mes njeriu dhe krijuesit, që njeriu t'i kthehet Allahut Zotit të tij pas atij kaosi në idhujtari. Morali i tij ishte ai Kur'anit, siç e thot edhe Aisha radhiyallahu anha, bashortja e tij fisnike. Pasuesit e tij e konsiderojnë atë si një Kur'an lëvizës që ecte mbi tokë. Vërtet, vëllezër dhe motra, zemra dhe gjuhët janë të paafta për ta përshkruar Muhammedin alayhisalatu wassalam. Ai ishte njeriu i dimensioneve krejt veçanta. Ajo që na takon neve të bëjmë është zeli për ta akorduar veten tonë në vijën dhe frekuencat e tij.